شمعت فرحة تضوي قلوب والكل غنى بأحلى غروب. إذا رقمي صلى الله عليه وسلم مصر قاسين يري إما شيرس هذا إذمشم كباس دين بيت ماذا عليه الصلاة والسلام پر نيزت پر رث شي كباس شو سي نلوفتنا أهودت وكان درويت شم بري صحابة كان فيلو مچايت grat e ansarve apo të fisit Abdul Ashhal ka fillu me qajt për shahidat e vet derisa ka kalu Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka gjenaze e Hamzës derisa ka kalu Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka gjenaze e Hamzës ibn Abdul Muttalib asadillahi wa rasulih luani Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i cili ka bërë kërdi në mesin e armiqve dhe ka qenë luan i cili ka mbrojt Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe nuk kanë mujt muslimat mu falë në qabë derisa është udhëzua Hamza edhe Amr ibn Khattabi radiallahu anhuma për të redetja në udhëzua vlezër është mërzit shumë nga se nuk ka pas kush me kajt Hamzën radiallahu anhuma nuk ka pas kush me kajt Hamzën dhe ka thonë atë fjarën e vetë që ka thonë që transmiton Imam Ahmed dhe Ibn Majë nga Ibn Omeri se kur kaloj Muhammed sallallahu sallam ka gjenazja e Hamzës Ibn Abdul Muttalib i cili ishte masakruë nga ona e wahshiut me urdhër të hindit ishte mërzit Muhammed sallallahu sallam kur nuk kishte dëgju dikan prej grave duke e kajt ndërsa në atë kohë akoma si ishte ndalue vajtimi dhe dënesa për të vrartë e tha Muhammed sallallahu sallam këtë fjallë walakinne Hamza la bawakia lahu mi po për Hamzën s'ka kush me kajt dhe ndëgju në këtë fjallë Sa'd ibn Muadh dhe Usejd ibn Khudairi ditë mëdhejt prej ansarve dhe shkun i murën gratë prej shtëpive të veta i thonë shkëni me kajtë luanin e Allah dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur u zgju Muhamedi sallallahu alaihi wasallam prej xhumit namaz takshamit kur u zgju ishte ikoni lartë alaihi sallallahu alaihi wasallam i kishte ndëgju gratë tan ditën duke e vajtue Hamzën radiallahu anhu çka është kjo punë andaj i kishte ndalu njerëzit me kajtë nuk ishte qenë qëllimi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me kajtë gratë nga se burat në islam si ka mësu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me kajtë ishte me vajtue por qëllimi e kam dikun tjetër ogasër jetojmë në atë krizë në kohën e muslimanëve sot, ku njerëzit të cilët duhet flasin për këtë çështje, ku jetojmë në krimin e bombave më të mëdha heshtëse, të cilat bëjnë dëmin më të madh se bombat hidrogjenike në botë, është bomba e heshtjeve të xhallarëve në botë. Madje kundër të akuzimit të muslimanëve. Akuzimit të muslimanëve kundër të ndodh sot në botë, illa me rahim Allah, për paskale ka mëshiruar Allahu subhanahu wa taala. Bazar Allah ne ka dhënë në shpirt. Një jetë në këtë dunjo. Standardet të cilat jetojnë disa njerëz në kohën e sotit dhe sendet që i flasin në përmediume në kohën e sotit dhe ndryshimet që i bëjnë ata prej njërës anë në tjetërën në 180 shkallë që ndrojnë, vallahi kanë të bëjnë me ata se ndoshta kanë mjetu më shumë se një jetë. Ejna ma takunu yudrikumul maut. Allahu xhalla wala ka thonë në Kur'an, kudo që thini jo musliman, do t'ju godet vdekja juve. Walau kuntum fi burujin mushayyada, edhe nëse jeni ndonjë fortifikat të fortifikuar më mirë, nëse strehoni fort dikon, vallahi do t'ju godet vdekja juve. Një shpirt vëllazër, andaj duhet të jetoj për një hak. Një shpirt është, duhet të jetosh për një hak. A një hak është vëllazër, një e vërtetë është, e cila nuk njeh as kufi. E cila nuk njeh as racë, as ngjyr, as kurrë pa fjala e vërtetë duhet thotë vëllazër. Andë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam lazer i pas ka mësu sahabët alaihi sallatu wasallam edhe në momentin kur duhet ata me kajt edhe në momentin kur duhet me shpreh hidhrimin e vet edhe në momentin kur duhet mërzin e vet me shpreh zbashku me ata kon zbashku me popullin e kon sallallahu alaihi wasallam bi abi wa ummi alaihi sallatu wasallam Allahu na rijaat na tafirdausul aala edhe na dhasht Allahu me pi nga dora ti etje pas të cilët nuk do të kemi asnjëherë e vëllazër nuk di si mendon dikush për njerëzën e kohës sodit Të takon nesër Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam e të pilojnë nga dora ati nga sa ata zbon zbashku me renegatët kundra umetit Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam Sa Muhammed o vlezër sot ka në umetin e ti aleyhi sallallahu aleyhi wasallam Sa njerëzi me emra Muhammed edhe Ahmed edhe emra që janë të pejgamberëve të Allahut Sa fëmi o vlezër sot përgëzohen me këto emra Sa fëmi përgëzohen sot me emrin e Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam nga se kjo umet e do Muhammedin aleyhi sallallahu aleyhi wasallam
dhe ajo që ka më shumë dhe neve në pëlqen të Muhammedi s.a.s.m. është Omar s.a.s.m. nake illa rahmetel illa alamin. Ty të këra të guve të mëse mëshirë të njerëzit. Mëshirë dhe zërë të njerëzit se ajë sallallahu a.s.m. okonë dhe muslimantë. Walakin Hamza la bawakilahu ni moment çe një çast të vogël çe ka pasë nuk çojnë muslimanët për Hamzën e dallojn Hamzën nga të tjerë për dhimbjes së madhe çe ka pasë për atë se ka kontribuar për fen Allahu xhalla wala Hamza atë nuk ka thon muslimanëve walakin Hamza la bawakilahu li për Hamzën s'ka kush ka sot Allahu e sot Allahu kemi ardhur një drejtë për ummetin islam për civilt musliman për njerëz e thjesht të muslimanëve, për fëmijët e muslimanëve, për gratë e muslimanëve të veja, për jetimat e muslimanëve, për burgosët e muslimanëve, për robërit e muslimanëve, për të kaltit edhe djegtit e muslimanëve, të bombarduamt e muslimanëve me tonelata prej eksplozivit në dunjë, s'ka kush me kajtë vëllazër. S'ka kush me kajtë. Nuk ka kush kanë vëllazër. Madje gjën të kundërtën, leçi nuk kanë vëllazër. Leçi nuk i përmendin. Leqi nuk i përndajt të lajme, madje i fshehin, madje i akuzon njerëzit të cilët flasin për të sende, që nëse ndëgjon dikush të kjo është ekstremizëm. Me kajt kana ekstremizëm në kone sotit. Me u anku kana ekstremizëm në kone sotit. Andaj, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, kura pakët mos rahmet pak, i qërta njerëzit ta, walakin në Hamza laba wa kjele hu, mirë po Hamza, s'ka ku shekon Hamza, mirë po pak, kur i pa njerëzit, lakin në Hamza laba wa kjele hu, e sa Hamza vëzër në kone sotit, s'ka ku shekon. E sa fëmijën e muslimanëve në kohën e sotit s'ka kush e kanë. E sa bombardimin që ju bëhet muslimanëve sa ndjesia që ju bëhet vëllazër. Ndonjë njerëzve s'ka kush e kanë. E kush e kanë vëllazër musliman në Afrikën Qendrore? Që prajnë sikur as pulat nuk prajnë ashtu. Kush e kanë? A keni dëgjuar për Afrikën Qendrore? Në Afrikën Qendrore ka muslimanë atje. Njerëz me Ahmed, Muhammed sikur na. A ka dikush në ndonjë vëllazër si përmend? A ka dikun në Google apo në YouTube? E dikona për portale që ma ders për ato apo ndonjë lajmë, ndonjë portale që shpërnda për ato apo vetëm të kondër të në vëllëzë për mirët e kush i përme musliman në Niger e kush i përme musliman në Sudan, Jugor e kush i përme musliman në Somali e kush i përme musliman në Jemen dhe fshatra të tëra dhe fmi, edhe gra edhe fshatra edhe katunet ndryshme që sulmohën nga ana aeroplane pa pilot që ngritëm prej shtetit të uhidit se lefit kinse të Arabi Saudite dhe vritën fëmijë e vëllazër, kush i përmen ato? E kush i përmen 2 milion fëmijë të muslimanëve që janë vrarë prej kohës natënjishës deri 2003 vetëm në Irak nga embargo që është bërë vëllazër, kush i përmen ato? Kush i ka ato? E kush e përmen burmën e vëllazër? Që në kohën e sotit pak është mundsu kjo puna e internetit të cilën për të cilën po ankohen vetë prodhuesit e internetit, vetë formuesit e internetit po ankohen se s'kan prej dinamizmit të madh që ju ka dalë prej dorës e kjo është mëshira Allahut subhanahu wa taala nga se me Allahun s'kanë mundësi me luftue ju ka dalë pak prej dorës ankohen thënë nga ka dalë prej dorës sot elhamdulillah bujna mi pa disa fotografi në Burma varët grubu muslimarë e zbashku me fmite vet e kush i përmen këta cili me dijon botë vëllëzër është transparent dhe fer apo i përmenin vetëm ato tjera apo i përmenin vetëm krishtert e Mosulit në tashta. Që së është e vërtejta, e sa të jenë largu për vendeve të vetë, ama që është të përmenin e të normal. Vetëm këta të dënesa dhe ndodhë presedoni i historismu në shpethonë në vëzërt, se edhe papa i mbronë ma shumë musliman se vetë, po gjallartë, vetë njerëzë zyrtarë, po flasë për njerëzë zyrtarë, ja të zyrtarë. Vetë papa dhe folë ma mirë, sa ta. O lakin në hemze labe wa kje lehu, andaj vëzërt. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam na pas kamsuneve se kur edhe muslimani duhet me kajt edhe kur duhet muan ku edhe si duhet me shpërndar lajmet e veta. Nga se kjo është një pjesë asaj lufte që i bëhet muslimanëve. Dhe kjo është lufta më e madhe vëllazë, që i bëhet muslimanëve. Nëse ju bëhet tjerëve 1% zullum, dilet me 99% propagandë. Nëse ju bëhet muslimanëve, ju bëhet 99% zullum, dilet me 1% ndoshta propagandë. Pse smerr veç kush ndonjë. Kjo është realitet. Që donë Allahu subhanahu wa taala ju dërtë kjo prej dorës. Sepse Allahu xhallahu ala gjakun e fëmijëve nuk e çon bosh vëllazër. Gjakun e grave dhe jushka nuk e çon bosh. Hekat e muslimanëve nuk e çon bosh. Ato bombardime vëllazër, ato trauma të mëdha që gjuhën nëpër qytete ku jetojnë njerëz me miliona. Nuk gjuhën vëllazër nëpër handeqe ato. Ato bomba këto. Nuk gjuhën ato vetëm nëpër kasarna, po gjuhën në vende ku jetojnë civil, ku jetojnë njerëz. Në për gjamia, por është më pati sa mija gjamia. Dhe ato 300 mijë njerëzë që vdeshën në Siri edhe tjerë kamos në dunjo që vdesin për muslimanve.
ولكن حمزه لا بواكي له هندا يا فزر اي باسكو ثون كسي محمد صلى الله عليه وسلم مي بو برحمز سكاكو شكون صوت اوف ذا سكاكو شكون بر اسلامين صوت اوف ذا نوكاكو شكون بر اسلامين هندا كيش اوبليغين فطاري يوني مي تريغو راليتيتين تشاشو تشاش اس موس مي شتوه اس موس مي باكسوه تشاشو سيكور سي است مي بو دوت مي تريغو فلاسر بس اكين يا فوتو كي اوبليغين مي تريغو مي شبرندات فوتو Se çka ju ndodh muslimanëve, ta kuptoj njerëzit, njerë për gjithmonë. Ta kuptoj njerëzit, njerë për gjithmonë, çka është duke ndodh. Nga se nëse shkojmë me atë zuhdin e ftoftë sera, s'ka nevojë me anku kur na kena Allahun vetëm, po na kena Allahun vetëm për të bërë sebepet. Sikur që i mua Muhamedi sallallahu alaihi wasallam të sebepe. Allahu xhallahu ala ndihmoi Muhamedin sallallahu alaihi wasallam me fisin e vet. Ndihmoi Muhamedin sallallahu alaihi wasallam me krim ovazër që i hangër letrën e embargos, dhe kishte mbet vetëm bismikallahumma në emrin tënd o Zot. Dhe mbrapa ishte fshia ja kishte hangë krimi. Kur njerëzit e paon se ashtu hek dhe këto njerëz për kot janë të dënuar. Këto njerëz për kot janë të burgos. Këto njerëz për kot janë të mbajtur nëpër burg. Kur mbajtën Muhamedit sallallahu alaihi wasallam i cili është imam i hoxhallarëve. Dhe shembulli i hoxhallarëve do të më kanë në kohën e Sodit alaihi salatu wasalam, 30 of lazer nuk kanë pas as buk as kur jam hangur. Embargo e plot. Edhe gratë që i kanë pas musliman të dhëntat e mushrikt në të kohë dhe okon edhe ju më hala ajo Va kanë da I kanë përzan Dhe kush prej mushrik dhe u aqon një buk Edhe e person është fut në embargo Në këta ka e tu sallallahu alaihi wa sallam Mos harë nësa eshtë Pejgamberi jonë sallallahu alaihi wa sallam Imam e kena edhe në namaz Imam e kena edhe në vështirësi Imam e kena edhe kur kanë Imam e kena sallallahu alaihi wa sallam edhe kur qesh Imam e kena edhe kur lufton Edhe kur është në pasë alaihi sallatu wa sallam Edhe në zdo gja Bi ebi wa ummi alaihi sallatu wa sallam Nëse e dëna për një me Nëse e na musliman për një me Nëse të shërëm e pi uj nga aj sallallahu alaihi wa sallam Atar aj sallallahu alaihi wa sallam Kër i paska pa muslimant Se paskan qenë të mangët në qështën e Hamzës I paska thonë se du të me kajt edhe për Hamzën bre Du të me kajt edhe për Hamzën Se Hamza u vëzër në Medinë në dratë s'ka pas as grue, as vajzën s'ka pas, kërkan s'ka pas, vetë okon Hamza, radhi Allahu anhu ardhah, i cilë e kanë dihmu Allahu dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Okon me Allahu dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Andaj Allahu dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, pas kanë qytë luan i Allahut, u vëzër. Edhe ata duhet mi ndihmu dhe mbrapa, u vëzër. Duhet mi kajt edhe mbrapa dikush, duhet mi ndet mbrapa dikush, duhet mi tregu se kjo është heroj për nime. Tëbën li kaumin mjerë për atë popullit cili ishan herajt e vetë Mjerë për atë popullit cili ishan herajt e vetë Mjerë për atë popull o vëzër i cili del në momentin mës pakti që duhet Dhe mundohet mi këshilu musliman se këtu e keni gabimin këtu Se musliman kanë peqilës Peqilët kanë, apo? Se musliman së pas kanë asë një gabim, apo? Edhe duhet në qëtë moment disa prej hëgjallarëve bedarë në përmedi ju me thonë E këtu kini gabu ju, që vazhët e më gabimin ju gabim të shkrimit, Gabim të folmës, gabim të gjestit, edhe kështu më radhë. Nëse egzistën e gabim të muslimant. Nëse e bëjnë muslimant, andodhë kjo me pasë muslimant gabimit. Por nuk është ajo kohë vëzër dashtin me dihume kërës, se ki ndihmu Allahun, se ki ndihmu pejgamberin, sallallahu alaihi wasallam. Shahat Allahu dhe pejgamberin, sallallahu alaihi wasallam, kone sotit. Nuk delë kërkush për njerëzve me thonë. Kjo është hiana vëzër, dini të rathi është. Nëse njallu për njerëzve. Hoxha ma i madhë në dunjanë e tjetë, vëzër. Nuk ka dalë me mbrojt për jamerin sa nëse në medium. A e del mi përmisu musliman, apo një djelosh i ri muslimanve që ka gabue, dhe del, zjarë në qëtë prej gozë vetë, se ka gabue, Allah e shtrahtar. Nuk është normal kja. Fe ati kulli dhi haqin, haqqa nga se i tërgu mjohën, sërra sëllim ka thonë, mi a dhënë haqë në qdo senit. Komo në shme krasu, vëzër, gabimet që i bëjnë disa prej muslimanve në dunjo, me gabimet e qëllimta që bëhen, me shkollë, fabrikat gabimeve që ndodhin o vëzër. Ma dhja të musliman parame në vëzër, ndër bomba jetojnë. Sa që gjuën disa qytetet e muslimanve për 24 orë, 40 herë, 40 invazione i kjo vëzër. Nuk janë o vëzër ato petarda. Petardat kur gjuën këtu fëmi tonë frigonë, apo? Në mëjnë 12, fëmi tonë frigonë. Nuk janë petarda o vëzër ata. Gjuën musliman, fëmi të muslimanve të gjithë. Dhe pak bilet nxirët në mediumet e Twitterit edhe të Facebookit dhe ato elektronike ajo që ka ndodh muslimanëve nuk kanë telefona vëllazër musliman chat për me fotografuar dhe me incizue se çka ka ndodh muslimanëve s'ka telefona pak ka kamera s'ka sa duhet vëllazër ajo se çka ka ndodh muslimanëve që vallahi mi pas ndodh tjerëve në dunjë që vallahi mi pas ndodh tjerëve në dunjë i shu dunjaja dhe si shul asnjëherë një tifoz i Serbisë vritet në Sambol dunjaja çon kom Serbia qohet në kanë krejtë, vëllëzër. Ku do që ndodhë diçka, qohet në kanë krejtë.
Një arush më vranë kanat dikon atje. Që anë ketë në kam. Arush a vranë. Problem është. Nuk lejot kjo. Mi po nëse vritë njerëzit, prejë njerëzit, kur kush ndo një s'folë. Dhe me ndonë njerëzit duke e mbolu këtë zëllom, se kjo është mbolu nuk eksiston. Jo, Allah. Atë se mbolot, qatë edhe reflektim ka, dini këta. Atë se mbolot për i tëre. Edhe vëllazër sot, nuk ka kush e kanë islamin. Nëse ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, lakin në hemze labe wa kje lehu, vëllazër islamin e koni fort. Dhe pak i ka pa Muhammed sallallahu alajhi wasallam, njeri ka drejtue, sot vëllazër, krejt islamin. Apo për akiden islamin, labe wa kje lehu, s'ka kush kanë sot. Për të uhidin o vëllazër, s'ka kush kanë sot. Për udhëcin e vërtet të muslimarëve, nuk ka kush kanë sot. E, kajnë për khadimul harameini, për prisin harameinve, po, kajnë vëllazër për ato. Për dolarët që i kanë dhënë ato me miliona, kajnë për ato, ka me shumë. Kajnë vëllazër për lloj-lloj tagutin ndonjë, vetëm se nuk kajnë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Nuk kajnë për sahabët, nuk kajnë për islamin, nuk kajnë për xhamiat, nuk kajnë për minarat, nuk kajnë për fëmijët yetim muslimanëve, nuk kajnë. Sunë çetu kajt. Dhe shumica e rasteve ata dalin thënë, duhet dua me bë. Duhet dua me bë, sikur që i thëshin Sheikh Abdul Kadir Arnautit se duhet me bë dua. Se vetëm doja pas kamet në islam. Se vetëm doja pas kamet në islam. O të zahaj që ka mund të me bo muslimoni, s'paku kjo. Me u anku dhe me i tregu e lajmet e vërtetat të muslimonve, sot e kjetë mundësi. Me i tregu lajmet e vërtetat, e vërtetat si kur që ndodhin. Dhe s'ka njerë në dunjo që ka mundësi me të mshelë të ju edhe me ta mshelë ta, as njerë. Nëse gjithë muslimon të bojnë të tjithë, s'ka mundësi të nuk kanë mundësi, nuk kanë tola o vëzër me i bo burgjet një miliard, s'ka mundësi. Nuk kanë mundësi me i bo burgjet një milion. Nëse bojnë të gjithë muslimon që ju folgoja për hakë. Se kjo është realiteti e vërteta. هل ترى كيف لبسنا في الترائم اللبوس فابتسمنا للبرايا واختلينا في عبوسي